A kina ide kush mund të më pëlqej mu? Ty? Se di. Po po marrë vesh që pa ndjenja. Që i ftoft. Që ta ka thonë, a se të kesh, se kërë që Po po marrë vesh që është i ftoft, është pa ndjenja, kështu që është të lytë lojën shumë mirë. S'ka s'ekziston që është pa ndjenja. S'ekzistojnë artistat pa ndjenja. Unë që të po marrë vesh. Një sekret të tijin. Veç më ka vetë mi marrë vesh edhe klipin, më 45 me dalë jashtë, veç me pa klipin e prezentimit. Do më thonë, veç arsyeja nëse kisha dashur të dalë për shtëpi, është me pa klipin e prezentimit pushës. Qyre, çfarë, e Fatosi ku ka hi? Po interesant dëshira tua. Se Fatosi, Fatosi i bjen këto të vitit të ri që ju thash unë. O, bizhuteria Fatosi, kushtrim. Përshëndes, kushtrim. Jo, bredhin e këto. Po të qato? Po, i bjen Fatosi. A edhe Fatosi. Se ju thashit tropikal. Fatos, bema edhe një knus. Një knus me drita. Me drita. Nëse jetu një. Ku e lan? E ku në mbeti. Vaj vatani, vaj mineti. Nëjse. Dyqysh shumë po mundona dhe mos më nkuadru fort, se dyqysh. Po dhe s'ka. Mirë, po të vrejnë që po rrinë pak më i tërhjekun sa i përket kësaj pjese. Pa i po usë së pa ka valla. Bile pa i ranë fije. Krej në aspektin njerëzor, më bëhet qefi shumë. Në aspektin e lojës, më bën pak edhe telash. Aspektin e lojës, bëhet. Bashtë jo është. Po, krejt. Po qysh ke, po zhvillohet. Po, dhe. Nuk mundet. Mendoj që është shumë e ligë me shfrytëzu një si situata për lojë. Të cilës donë. Po mendon për njerëzve jashtë. Unë të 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 të. Amo kur kur t'ja nis si lojë nuk gjykohet tani asnjëri për atë farë pjese. Po janë si lojë. Po. Po. Janë si lojë, po dhe do të marrë unë, loja marrën. Do të me deklaru që u konë lojë, loja ka marru edhe qaq. Jo, jo, loja mbaron mas 3 muje. S'ki çka deklaron për deri sa që unë po foli për veti. Zero. Për me thonë që u konë loje e kësi farë muhabete, do më thonë që për ti me jep deklarata është nëse unë e ty të kisha shpreh dashuri, muhabete. Jo, nuk po them unë për ty, unë po foli për veti, po unë në teme. Se kum Ani, nisi kur e lojë, ki njet? Unë kum kallzu që u konë lojë. U kum kallzu, unë e kum kallzu, e marrë kum kallzu që kushtrim se u konë lojë, unë i kum thonë Benit Po dhe e kum dit. Jo marrë kum thonë. Po. Edhe se kum vazhdu në mo lojë. Tash. Do se sikur ti tani. Ç'të po thu? Vete të knova. Që, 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 që. Që tjetëri. E kemi... Prit. Ma të fortit janë, a? Këta dytë edhe kanë gjetë një një. Jo, jo, Fatosi ma në lejta. Ah, kishe për këta dytë. Edhe unë e krejt shpis i pa ta marrë të këta. Për banesë, për pa ta dekoru. Kur hen ato... Qaq, po ju, a di që konë fore, se u konë me vlaun. Edhe, ai me qikë vogël, qaq shumë i hupa, ja hupa kohën, se dhe sa i zgjidha këtë sene për banesë, edhe më thonë, tha, merr ma- tha, një tash ta dhe mu du shumë ma marrë, tha, se dhe unë ta hupa kohën njëjtë me ty. Am të më marrë mas të dhati i mbredhin. Oh my God. Ani na, po të ftoft në reagim, a bëdin? Që e pom. Këta ku ka orë një sponsoreri, ja. Kush më të ftoft? Po Fatosi është gjithmonë. I përshëndetu me krejt, a mu pi venit, Po, që unë shtë kom pa e dit- bot Se molle. këta tha ishin dekor tropikal kanë me na pru dekoret për vitin e ri. Dekor Edhe unë e kom dit që i bjen tropikal është Fatosi, që kjo, po s'u dashke me përmend se s'ka sponsor. Po, edhe unë thash i bjen dikush tjetër, se Po. vjet për vjet i bjen kë. Kështu që a di qysh na po menojnë në kaj herë edhe njëjtë, po kena atë O bre po të njejt. E, Nisi, ufa. Faj kam unë. Që ma po i mrena. A ka nisë me të pëlqy për një ma dikush? Shumë seriozisht për foli, se me të nisë me foli seriozisht, se këtë më i merr hajgare. Jo. Hiq, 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 hiq. Pse po prit? S'di se unë po mendoj që po. Okej. Na shem edhe gabim. Ja. Po të pëlqen. Së më t'jepi përgjigje pa e ditun e vetë. Shumë skeptik. Për që kam tip, kam. Për që kam tip këtu mrena, kështu. I know. Po ma merr mendja. Okej. A unë e di çfarë tipi mund, besoj që e di çfarë tipi mundet me të pëlqy ty. Çfarë po të më mendja? Ma serioze. Jo shumë e deshtë, cëlla kaf. Ma normal. Shka do me thonë që asin pëlqejnë mua, qa? Ha? Qysh tha dhe? Qa tha kjo se niva? Po nëse s'ta përsërit kjo s'më takon na. Po se niva, marë nuk niva, qa do me thonë që shka? Që asin pëlqejnë mua, qa? Qa si të pëlqejnë ty? Po do ti po do me thonë. Cëlla kafta? Jo, ti, ky ka thonë vetëm pëlqejnë femnat me stil ma serioz, ma elegant. A ki thonë që është? Për ty e di, ti ki thonë. Po dim ku jem. Sikur Titanic. Ku marru me bo? Ku marru me bo, i bro? Më shtine me menu pak, ta tha. Ha? Më shtine me menu pak. Me menu për shka? Për të thanë, për zonë. Unë e qysh e kom pa. Tipin tënë, pa merr menja çka mundet me të pëlqy. Se ti je shumë, dokesh ashtu shumë cool, po je shumë i fail. Kështu që nuk mundesh, nuk mundesh, ose pështetu, ose shko qiknej. Nuk mundesh gjithçka me të bo përshtypje. Në vërtet nuk mundet gjithçka me të bo përshtypje dhe s'mundesh gjithçka me pëlqy. Kështu që ti i analiz me pëlqy si fizik edhe si pamje, me thonë okay, nice, po si karakter, si personalitet. Ciltërsia. Femna që folin but, ëmbël, pastra, kështu engjëllore. Që keshën të qysh se mirë. Përshkru një njeri perfekt, më kupton? Ha? Që i përshkru ta më një njeri perfekt, llogarit e. Jam të përshkru. Po ani, sa vrejet jashtë, mund tash të di mrena qysh mund të mu duk. As ti se din mrena qysh unë muj mu duk. Unë është muj mu duk shumë e but. Edhe që ashtu s'dukesh. Evidenti krejt. Unë si di krejt, a? Qa? Po mendon që i din krejt. Jo, s'po menoj. Po, Jo, për mu. mu. Ky po mendon që i din për mu. A, më falë, menua se nëse më përmend. Ama unë për ty po mendoj që ashtu. Që kjo vjen vesh, se ka shumë vesh. A po mendon kush, a kina ide kush mundet mi pëlqy? Po. Ka dalë se stash se më pëlqen. Kush mundet Potencialisht. Tash unë s'po them që u tranove, se as kusha s'është që u tranu, Mas te. mas kërkuj. Po, se di. Nice, po më pëlqen. Kjo është shumë i thellë. Ama mendoj që ti je tipi kur dashurohesh jashtë all in, 100%. Okej, ti përmene për shembull senet e mira, kështu. Qa më qatë një anej. Qa ta merr menja për shembull, qa mundet më më nalë? Përgjithësi, kështu. Për këtu? Për mrena, për këtu? Për tipin tam, për njerin që unë nashta du me pasë nga atë jashtë mrena. Çka mundet Po se më nuk nalë? ta di hala tipin, nuk e di qysh, nuk ta di qa Po, shumë tipin për me prapësisht di. kështu. A mundet me të pengu, ku be di, Çka mundet më nalë? se di. Çka kish mujtë me të nalë ty kushtrim? Edhe mas më kallzon edhe ti çka Mos mu lidh mrena? Jo, nuk e di pyetjen kjo ka bën Jo, jo, në në përgjithësi përgjithësi si si tip, do me tip, thonë, s'ka njeri që çka flet e mundet tjerë. mi nal Po, dhe, për një femë, të një femë. Amore. Piccoletto. Sei. Po mendon alo. Po, po, më stani. ka herë hesht jashtë po him, Në këtë rast, që me demek se nalë kur gjë. Hmm? Që me demek se nalë kur gjë. A je xheloz? Jo. Si je xheloz? mu më pëlqen një farë kombinimi, që ashtu që menoj që jam vetë, mes tradicionales edhe modernes. Të më që aty unë komplet zhytna. Njëjtë. As shumë anej, as shumë knej. Një farë mesi, le të digjet atje komplet. Jo, se di qysh e di që kush do që mundet me bo tjetër për vete, atëherë thjesht s'është e jemja, di qysh. Unë mendoj që nëse veç një njeri që Mos po them ashtu mu tranu, po për shembull është një rast i Ah, kështu, xhelozit gjindja, lezetshme, po, është një po, rast, po, a po di? Po, po, kështu, po, po. Di qysh edhe Për shembull, me s'ku ta shpjegu, s'ku di. A vjen, vjen, po. po. Për që ata po them se jo ashtu të që ej, ku shkove s'ma Po, qele do si- telefonin. Qa ajo është? Jo, jo, jo. Ti qa se do kësh. Una? Ose për shembull me nejt me No. tjerë. Tap, tap, a dhe di qysh, qa tonë me nejt që ta me hen besimin. Me? Për shembull me nejt me dikon tjetër, gjona, sene, me dalë dikon, me shku, pa, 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 edhe jo di qysh me lyp llogari. Se Ja di qysh kam qef unë për shembull. Unë s'kam qef Unë me menoj lyp që ty llogari. pak do kë 24 orë me nejt me personin që e dënë. Obsesive në sana? Jo, jo. Po kam menojnë. Menimi jam. Menimi vet. Ama për shembull unë kisha pas qef jo me kontrollu, po thjesht mi respektu dhe me më respektu. Nëse unë du me dal, për shembull, sonte me thonë, po shkojmë në Prishtinë, okej, okay, a du me ditë ku kam partnerin, ose du me ditë partnerin ku jam unë, jam në Po, Prishtinë, ajo është jam, a di nuk është kontroll, është thjesht Po mu me ditë. me ditë. Po me ditë. Ti te pse fal? Unë jam holla dhe më që është bicikl. Po kështu jam një maja shumë e butë kështu. Kujna pi kallzon më ti diçka? Po dhe, për një Po mend. sa sa. Jo, unë më bo më dashuru. Të merë është. Do të thonë të merë. Zbën, hiq, blim zbën. Duna me majtë kështu. Unë e kam shumë problem me dashuri. Që unë e maja. Nuk është problem. a- Jo se unë e bi flest. Në e bi flest. Po edhe unë e bi, ku të bi, bi, Edhe në flejtë shumë duket nuk kështu ta unë me dashuri. E kam një thikë të fort të madhe. Edhe po ta japi qatë thikë që ti kur dush ma shumë shumë. E qëta është i qyshim që shtu kur kush s'më të më shumë. Po që ashtu si jam edhe unë si t'ja po them. Kush s'munët, o të në të zeza do mi sen s'më bënë, heq. E në është një dy qyshim do që unë po ta epi ca drejt, po ta epi ca thikë, që ti kur dush më është mu ma, okej, edhe. Unë qa shumë e kum dasht eksin tem, sa që jam po në gjendje kam edhe me edhe tradhtin me falë, edhe që e kom ditë edhe qysh ka ndodhë, ka ndodhë mas keqti në botë, me personin ma të merë në botë. A vjen? Edhe, po mas nej mo kur s'u po njëjtë. Kur? Edhe për që ata kom thonë mu nuk ja vlen, a vjen? Momentin që dikush tradhton, këpute edhe qao. S'është më kur situata e njëjtë. As ndjenja të të njëjtë. Ka njerë më do për se a vjen është këtë tjetër person. E qa e tani është ajo pika që janë nis me menu shumë ma shumë në realitet edhe mos me ushqy deluzionet tua. Se njëri ka njerë edhe kur dënë shumë ja bën qefin pak edhe vetës. Edhe ja hek pak do mangësi, do sen. Edhe isha senet vetë që shdo mi po si të mira si të qia. Seni po që kom thonë në kujna hik këtu, nuk kom thonë s'du mu lidh mrena me kërkën. Seni parë. Para intervistës, do më thonë, kujna dalë me folë. Thonë që unë mrena nuk lidhna me kërkën. E që unë se ku menu që ca në forë, se unë për një me e di që gjithë shka më të më bo gjithkon. A din kur. Mundet, ama dhe mundesh. Nësë të po. Po, nëse do me kontrollu vetë. Qëro mu. Ha? Qëro mu. Plata o plomo. Rri bësh edhe pak. Ka e ka shkon e Ibra? Ja nisa me Atë që të folën. nërmena i sana sa? Ja nisa me folën e pak. Folin për dashni. A? Meshkujt që folin për dashni shumë më pëlqejnë. A, ne mirë është që me një moshkull nga tje. Po mirë dhe po du mendimet e të dyve mi marrë. Ti ki, me, ki ka tjetër mendim, ti ki tjetër mendim. Qa po dhe me pyetje tjetër? Në kom, nuk e di se po më do këtu se të shku për gut. Në kryesorën ta thash. Ti kur bjen, bjen. Shumë. Që ata unë e kam shumë problem A fillon. vunë mas ne mundo? Veç. Zero. Pasha zotin. As, Zero, zero, as zero, që- zero. A di qysh jam unë mendoj që as nuk, as nuk kom pas ndonjëherë ndaj sen mu me qatë person. Edhe vujtja e ka lezetin e vetë. Ja, ja. Nashta ti vunë se ja loj S'ko të bëj me moshkë. Po të nguci bre, se kë A dim pse? njëjtën moshë. A din me pse dhe thëmë zero? Se nëse arrim për shembull, A i ka njerëz që ma shumë ju shejon vujtja. Se dashnia. Jo bre, i ka të jenë Qysh? ma bërë zotin. Me vujt, sidomos sot me vujt për dikon. S'ko bre të bëj kja sot. Qa ko lidhje, sot e 100 vjetë. Bre. Po bre. Ky koka, ky pas ka vujt i shkreti, ja pas ka djeg dikush. është me Nëse tash jem të barrierë fol për njerë, vete, është me veç- barrierë, është Po, me po foli barrierë. për tipet njerëzve. Që mos me jap definicione me thonë jo qështu, jo Na qështu. kem të fol veç për veti, për kush s'ke të fol për tip të kujt. Ah, që tash ti Hajde. duhet mi ndru deklaratën. Pru hajrë. U ardhë koha e deklaratës. Sa qatë që të bëjsh mos bë veprime të gabuara, as Dhe të vendime. pa kontrolluara. Po.